mbushur plot me lëndë të rrezikshme autoboti përplaset me shkëmbin në Librazhd. Një aksident ka ndodhur pas ditën e sotme në aksin Librazhd-Elbasan. Raportohet se një drejtues mjeti ka humbur kontrollin dhe është përplasur me një shkëmb. Ngjarja ka ndodhur në vendin e quajtur kthesa e Murrashit në Librazhd. Autoboti ka qenë ngarkuar me lëndë djegëse të rrezikshme. Nga aksidenti nuk ka patur të lënduar, ndërsa policia po heton për të zbardhur rrethanat e aksidentit.